Biznesmeni Behexhet Pacolli ka thyer heshtjen duke reaguar lidhur me përplasjet e fundit rreth aeroportit të Vlorës pas ndërhyrjes së policisë së shtetit në kantier. Përmes një mesazhi në rrjetet sociale, Pacolli ka sqaruar se ky projekt strategjik është financuar ekskluzivisht nga mjetet e tij private, duke kapur një shifër prej qindra miliona eurosh. Aeroporti është ndërtuar ekskluzivisht me mjetet e mia financiare, janë mbi 310 milionë euro të investuara dhe të angazhuara në formë garancish. Vetëm Valon Ademi, si kryes, ka marrë mbi 35 milionë euro nga garancioni i Mapcos. Aeroporti le ta marrin, unë nuk dua të luftoj me shtetin, shteti e ka fuqinë e vet dhe mund ta përdorë si të doj, por mënyra se si po përdoret kjo fuqi është jo ligjore dhe e papranueshme për një vend që pretendon të jetë shtet ligjor. Çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur, koha do ta tregoj, deklaron Pacolli. Ai ka sqaruar se objektet e përcaktuara nga kompania e tij Mapco janë faktikisht të përfunduara që prej marsit të këtij viti. Po ashtu, investitori ka garantuar se të gjithë nënkontraktorët do të paguhen deri në centin e fundit dhe se stafi i mbetur pa punë do të tentohet të spostohet në projekte të tjera jashtë vendit. Ndërkaq, ai ka dënuar mënyrën se si u trajtuan punëtorët gjatë ndërhyrjes së forcave të rendit. Këta njerëz janë prekur në dinjitetin e tyre nga ndërhyrja e policisë, në kantier nuk kanë mbetur instrumentet e punës, pajisjet, sendet personale, kasafortat, materialet personale. Çështjet materiale të Mapcos herët avon do të rregullohen me ligj, por dëmi që i bëhet dinjitetit të njeriut, besimit të shteti dhe imazhit të Shqipërisë para investitorëve nuk riparohet lehtë, përfundon Behexhet Pacolli.